Nëse minarin çështjet pronësore në Kosovë, rregullimi ligjor dhe sfidat në zbatimin e ligjit, u trajtuan çështje ligjore të cilat ndërlidhen me pronën. Prorektori i Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina Nasser Sahiti tha se ky seminar paraqet segmente rëndësishëm të sistemit ligjor për pronën. Pikërisht problemet pronësore që ka UPJ-a me komunën e Prishtinës, po edhe me pronarët privat, janë paraqitur si probleme kryesore për zhvillimin e kampusit të UPJ-s edhe për gjerimin e infrastrukturës ndërtimore të UPJ-s. Profesori Abdullah Aliu kishte vërejtje për ligjin aktual për pronën. Me këtë ligj ne kemi bënë një kalim të sistemit juridik, jo vetëm të rregullimit marrëdhënieve pronësore bashkëkohore, por ne po kalojmë prej një sistemit vjetër juridik që ishte krejt sisht kundër me atë që sot ne po zbatojmë, dhe kemi një ligj, konsiderojmë se është mjaft i mirë, por i cili ka plot meta dhe duhet përmirësohet më të tjerë. Dërsa profesori Faik Brestovci tha se mbrojtja të drejtave subjektive civile bëhet nga gjykata. Primare është e drejta subjektive. Ajo krijohet, ajo lindë më parë, e eventualisht në rejnë mund të paraqitet nevoja e mbrojtje së saj tash në kohët moderne, në rejnë të parë bëhet nga gjykata. Në këtë seminar u kërkuan nga institucionet që të bëhet më shumë për mbrojtjen e të drejtave pronësore në Kosovë.